kishin orders o folos dhe shkonte aku dhe bëj fimin zahën, kroste, fimin zahën, fimin things different, cosmetics, të dress, e tipi supply. Që ka pikin vë fimin e ti, blet, një është skoro dhe të shë magilo para, a një që së fimin e ti, blet, možda prosta aku jetë.